Ervin, ti ndodhesh në vendngjarje një ditë pas atentatit të ndodhur në Shkodër. Kush janë detajet e reja që na sjell në lidhje me këtë ngjarje? Mendoj ju përshëndes, në fakt grupi hetimor edhe ditën e sot dhe prej orëve të para të mëngjesit dhe deri në këtë momente është rikthyer në vendin e ngjarjes ku ekspertët si duket kanë gjetur edhe prova të tjera si gëzhoja shtesë duke çuar numrin mbi 35 gëzhoja të gjetura në vendin e ngjarjes. Ndërkohë nga matjet e ekspertizës së policisë së shtetit për të paktën sipas atyre çfarë kanë zbardhur e disa nga kamerat e sigurisë të sekuestruara tashmë nga ana e policisë prej 150 metra për afër kësaj gjatësie kanë qënë prak për dy automjetet ku udhëtonin vet Hamza Lici dhe Arlind Bushati që janë ndjeku më pas nga makina e autorve të dyshuar me një të cilët lëvizin me një automjet tip Land Rover dhe kanë qelluar në befasi në drejtim të tyre. Të paktën sipas ekspertëve njëri prej viktimave Arlind Bushati ka tentuar që t'u kundërpërgjigjet autorëve të kësaj ngjarje pasi brenda automjetit janë gjetur edhe gëzhoja. Sipas hetimeve ka dyshime të forta se kemi të bëjmë me disa vrasës me pagesë që mund të kenë ardhur nga mali i zi. Megjithatë po gjurmohet e gjithë pjesa e lëvizjeve se nga ka ardhur automjeti si i Hamza Lici Darlin Bushatit, automjeti së klasë që më pas u aksidentua pas të shtënave dhe fatkeqësisht përplasi një çift bashkëshortësh, ku gruaja 63 vjeçare ndërroi jetën ndërsa vijon të jetë ende në gjendje të rëndë bashkim Basha në spitalin e Shkodrës pasi përmbahet nëpërmjet ndihmës mjekësore intensive për shkak të gjendjes së tij të jetë të rëndë. Ndërkohë për sa i përket automjetit që është gjetur nga ana e ekspertëve i djegur vetëm disa kilometra larg vendit ku ne ndodhemi momentalisht, bëhet fjalë se nga aty nuk janë gjetur shumë prova, por brenda së tilit janë gjetur dy kalashnikov, të cilët dyshohet se janë përdorur në këtë atentat. Policia për sa i përket pistave të hetimit po heton edhe lidhjet mes Arlind Bushatit dhe Hamza Licit, pra miqësinë mes tyre si duket, dhe arsyet se pse kanë qenë në këtë zonë, pikërisht në zonën e Dobraçit, pasi njihet ndryshe edhe si baza e grupit kundështar të Fisit Lici, pra baza e grupit të Bajrave. Të paktën ky është një nga skenaret, por edhe një nga pistat ku po heton policia, megjithatë nuk përjashtohen edhe si motive të tjera, apo me prapavi politika, apo nga tresat që kanë qenë me Arlind Bushatin për shkak se edhe disa kohë më parë, disa javë më parë në fillim të muajit tetor, aty u tentua dhe u kërcënua në fakt nga pamjet e siguruar nga BC News edhe duke drejtuar në dukje një armë zjarri, por edhe bizneset e familjes së tij janë sulmuar me tritol. Tashmë në tryezën e ekspertëve në policinë e Shkodrës vijojnë kërkimet për të gjetur autorët ndërsa. Çfarë dihet deri më tani, meqense jemi tek kjo pikë? Ervin, çfarë dihet deri më tani për autorin e ngjarjes? Për sa i përket autorëve në fakt kemi të bëjmë të paktën sipas grupit hetimor ka dyshime se janë të përfshirë 4 persona. 3 të cilët kanë qenë në automjetin tip Land Rover, 2 të pajisur me automatik dhe kalashnikov që kanë qelluar në drejtim të automjetit ku lëvizte Arlind Bushati dhe Hamza Lici, ndërsa një tjetër ka qenë në rolin e shoferit. Paktën ky është informacioni që kemi marrë nga grupi hetimor. Ndërkohë për një person të katërt dyshohet se ka qenë pikërisht i pranishëm në vendin ku është djegur automjeti tip Land Rover që u përdor dhe i kanë ndihmuar në mënyrë që të largoheshin nga vendi i ngjarjes. Sigurisht janë kamerat e sigurisë që do të ndihmojnë ekspertët në rindërtimin e skemës, por edhe në mundësinë për të identifikuar autorët e dyshuar të kësaj ngjarje. Që duket e vështirë në kushtet kur nuk kemi edhe provat mjaftueshme në fakt, Ervin, nga sa ti thet. Falenderoj shumë për gjitha detajet që përcolla Ervin.